Pas dështimit të Kosovës për të bërë antar i Këshillit të Evropës, ka reaguar presidenti i Kosovës. Republika e Kosovës do të jetë antarja e 47 e Këshillit të Evropës, është thjesht çështje kohe. E kreu i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi ka thënë se zgjedhjet e reja janë të domosdoshme pas këtij dështimi. Sot është një ditë e hidhur për Kosovën dhe për qytetarët tanë. Sot do të duhet të festonin pranimin në Këshillin e Evropës. Kjo qeveri, ky pushtet pa përjashtuar asnjë nga përgjegjësit e institucioneve shtetërore, dështoi ta finalizojë një punë thuajse të kryer. Mbështetjen e ktheu në injorim, besimin në zhgënjim. Nën kryetari e kësaj partie Vlora Qtaku tha se edhe një herë gjatë këtyre 4 viteve fitoi pushteti dhe jo shteti. Fatkeqësisht për arsye të ditura tashmë edhe kjo mundësi u humb e nuk e dim se kur do të na paraqitet sërish. Edhe një herë gjatë këtyre 4 viteve fitoi pushteti dhe jo shteti. Shkurt pamësi me pasoja të mëdha e të gjata. Keq, shumë keq. Kreu i LDK-s Lumir Abdixhiku e kishte quajtur të dështuar antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës një natë më parë. Sipas tij, populistët duhet të përballen me dështimet e tyre kapitale, me humbjen e madhe kombëtare, duke kërkuar kështu dorëheqjen e kryeministrit e më pas shpërndarjen e parlamentit.